Gjafer, nëse mundeni një prezantim, edhe me na tregu diçka për familjen e juaj, për ardhjen. Unë quhem Gjafer Nuli, i lindun me 6/2/47 në fshatin Zasell, në familjen Nuli, para asit e mi, gjithësisht kanë qenë gjithëherë janë marrë kryesisht me bujqësi, kanë jetu atë, fshat është ekskluzivisht që jemi fare fest, nuk ka të përzim. Shkollën fillore e kam krye në Zasell, në fshat, jo plotësisht, vetëm klasën e parë dhe dytë, kurse klasën e tretë dhe të katërt e kam kryer në tunelin e parë, që është 5 kilometra prej aty. Kam udhëtuar gjithëherë është dashur me udhëtuar si fëmijë klasën e tretë. E pse s'ka pas klasë tjera? Nuk ka pas klasë më shumë. Deri në dytën klasë dhe më shumë është mbyll, s'ka pas më shumë, është dashur me shkuar në tunel të parë. Nën kushte shumë të vështira të atëherët, natyrisht mua deri në vitin 57 më ka vdek baba, kam me si fëmijë 10 vjeçar, baba mirë, po jemi rritë në familje të gjanë, me migjallare, me të tjerë, që kemi qenë familje bashkësisë familjare, deri atëherë, deri sa ka vdek baba, ka punuar në Trepës 12 vite, pe 45 dhe në 57-ën, mandej me një pension kemi jetue kretë familja dikun 17 anëtarë. Me një pension që kemi marrë të babës që ka punuar. E baba në Trepë që ka ndodhur aksident? Jo, baba ka vdek për i vdekës natërore. Ashtu që stërgjyshi im, Jusufi, ka qenë, kam mundësi, kam pasur edhe me ofruar një fotografi, stërgjyshi im ka qenë Jusufi, ka qenë kryeplak i fshatit, është një plak i nderuar, plak i avancuar. Në fshatin tonë, në vitin 1932, është hapë një mejtep si fetar, si shkollë fetare. Në atë mejtep ka mësu baba im, është baba im, dhe atë kontributin kryesor për atë hapjen aty mejtepi e ka dhënë stërgjyshi im Jusufi, që është edhe aty në plan të parë si figura më markante thjesht në plan të parë si kryeplak i fshatit. Ka qenë një figurë shumë e respektuar jo vetëm në fshat, por edhe në gjithë regionin, ashtu që ma vonë, mas vdekjes babës, mas e kam kryer klasën e 4 fillore, më është dashur për shkak kushteve me ndërprej shkollimin për 2 vite. E kam ndërprej shkollimin, mandej kam vazhduar, mas 2 viteve kam vazhduar në klasën e 5, gjithashtu në tunel të parë dhe kam kryer deri në klasën e 8. Shkollën e mesme e kam kryer gjimnazin në Mitrovic. Mandej kam studiuar, kam filluar studimet në vitin 1968, kam filluar në Prishtinë, Fakultetin e Elektroteknikës, dhe e kam mbaruar fakultetin në vitin 1973. Fakulteti ka qenë 5 vjeçar. Para se me kalu të ajo pjesa të fakultetit. Dhe shta me ju pyet edhe pak për shkollë, qysh ka qenë për juve si fëmijë me udhëtu, që thatë, a ka pas ndonjë organizim, a veç në kom keni shku? Ja, në kom kemi shku. Ja, kam sa pas organizim. Kam edhe rruga shumë të vështira ka qenë. Atëherë ka pas dimna shumë tronë, që ka qenë borë shumë e madhe. Unë edhe kështu ashtu kam qenë shumë mjaft i vogël me trup, që mendri shkojsha, mendri që çakry pe borës të shku në borë, po kam pas një miq, ka qenë një 3 vjet para meje, ai ka pas me mësim, me shkollë, me mu bashkë, e ai ka qenë bajag i rretshëm, ai ma qelë ke ranë, unë për mas t'i shkësha që si lepër. A ka pas edhe fëmijë tjera? Ka pas edhe tjera fëmijë tjera. Po, kemi qenë krejt fëmijë të fshatit, kryesisht kemi shku në tunel të parë. Qysh ka qenë atëra e shku?
Shkolla ka qenë 8 vjeçare aty apo? Ka qenë, atëherë për fillim ka qenë, nuk ka qenë 8 vjeçar, ka qenë 4 klasë. Po. Mandej në klasën e 5, kur kam dalë unë në klasën e 5, do mas 2 viteve, atëherë është hap klasa, hap të vjeçara në tunet parë, se s'ka qenë 8 vjeçare, as tunet parë, veç 4 vjeçare, ja. Atëherë kemi shkuar deri në 8-ën, edhe mandej kemi kaluar. Ju thatë që keni hu babën si shumë i ri. Po. Sa fëmijë jeni në familja? Në familje, në të babës të nanës, që kemi qenë 6 fëmijë, 2 vllazën e 4 motra, vllau ka qenë para meje, më i vetë, 3 vjetë para meje, edhe ai ka krye fakultetin, në vërtet, njëherë ka krye më parë shkollën e lartë fizik, kimi, mandej ka krye fakultetin e ekonomisë. Ai tash për tash është në Gjermani, me familje, pej vitit 1993. E motrat? Motrat janë të, njëna është në Amerikë të djali vetë, atje djali ka, njëna, 2 janë këtu në Mitrovic, edhe një është në Prishtinë. A kanë kry motrat? Motrat nuk kanë kryer shkollë. Jo. Me të drejtën, atëre pak ka pas mundësi për femna, s'ka qenë në angazhim, mirë, po edhe me pas mendje se kemi arrit me u shkollu na. Pak është egoizëm, po nuk, qashtu ka qenë edhe kushtet, edhe rathonat, pa u shkollu, moshë femna s'ka mujtë më shkollu, ashtu që na kemi qenë matë mëdhej, jemi shkollu na, femnat vetëm një motre ka krye, njëna për motre ka krye shkollën e mesme të medicinës. I 2 vite pse e kemë të prej? Por na? 2 vite në klasën e 4. Për shkak të kushteve, është dashur më kujdes për bakti. Me rujt vetë. Ju thatë që baba ju i ka punu në Trepç. Po. Ju se mbani mend babën e ju, po a e dini që... Jo, unë e moj mend babën tem, mirë, po jo shumë që me vasi. A e dini për shembull diçka për kur u kthyaj prej punës, që është doka, se puna ka qenë e rëndë. Puna ka qenë shumë e rëndë, ai nuk ka punuar konkretisht drejt për drejti si zetar, ka punuar si gyptar. Pak punë me letë, me gjithë në minier ka qenë. Është do kur gjë tjetër, ndoshta që s'ko mojt mend, po mojt mend robet, kur i ka pru me i la robet e punës, që janë një shemere ku me ditë ku në aty në robë, era dzeje, vjen si barut, pe jatina peritit. Atëre mojt mend ato. Ka qenë punë mjaftë vështirë, me thonë drejtën në ato kohë, për pos që, por e di edhe në diçka, që ai që ka punuar në Trepç, për shembull, punëtori që ka punuar në Trepç, familja u dash me pas një kujdes të veçantë ndaj tij, edhe me rujt, me kujdes për ta. Unë e di që ndrym tret kur ka qenë, për shembull, kur ka ardhur, ka flajt gjatë ditës, është dash gjelat prej oborrit me i largu mos me këndu me janë nxjerr gjumin. A është e vërtetë edhe që kam pas një ushqim si ma të veçantë? Në familje po, ushqimin e veçantë ka pas. Ushqimin e veçantë ka pas. Për shembull, kom do këtë ma shumë qumsh duhet me pia? Qumsh ai ka ma të hepër, me thonë drejtën, ai edhe vetë apetitin kështu, s'ka pas mish fort, nuk ka, s'ka konsumu, mirë po qumsh vazhdimisht. Që kam ba një tjetër mend, për që asaj periudës, do me thonë, shkollë mesme, kur keni fillu, qysh keni fillu, qëfar shtesi ka pas? Shkollët mesme veç në 64-ën, dhe ma unë kur kam fillu, ka qenë pak ma në situatë pak ma mirë. Me gjithë situata e mirë, deri mas 66-ës nuk ka qenë. Tek mas 66-ës me rëzumin e Rankovicit, atëherë është kriju pak një farë lehtësie, me marë frymë pak ma shlirë
populli dhe njerëzia. Mirë, po kur kam filluar në shkollë të mesme, për shembull, unë 3 lëndë kam pas në gjuhë serbokroate, 3 katalon. Më është dashur me mësue përmendshme mësue ato mësime, se kam ditë gjuhën, absolutisht s'kam ditë gjuhën. Edhe më dashur me mësue përmendshme, unë më për shembull kur një profesor i gjuhës serbokroate, ku një Faras Popoviqi, i kisha të gjitha notët me kalu shëllqyshëm, ai ma lani dësh në shërbesht për arsye se tha, unë qoj me fol, unë qatë moment të më zoni ka film, nuk ditë, ta është mirë, edhe tha, po mësën një kampanje, tha veç me i thonë që po vallaj, veç për meshën e të mësue. Dhe mandej kërkova me çdo kush më pyet edhe një herë, tek ma vonë dikur ma përmesoj e buni një tresh sa me mujt me kaluar. E përmendët qatë kohën e Rankoviqit, po më intereson, a ju kujtohet se shumë shqiptarë janë larguar atë kohë, janë, domethënë, Mu më kujtohet si fëmijë, më kujtohet kur ka qenë aksioni mbledhjes pushve. Në fshat ton e di që u përmenke, thëshin, se si fëmijë, veç që thëshin që gjithë në gjëshin, filon e kanë detyru me nejt gjithë natën me kom në borë dathon, filonin e kanë detyru qështu, edhe plus asaj i kanë kërkue me na qitë 2 pula në gjëves. 30 vojë një përpeq. Edhe sot petla, për me nëgjes, petla me qitë me mjallë, kush s'ka mjallë, me qitë sheqer. Edhe kur kanë ujë me hongër, thët, o, sharp planin e bje. Do më thonë kanë ditë me jetësu do kushte. Nështë e detale që nuk i meritoj këtu me cekë një për shto. Po më intereson, familje suja, ka ndodhë që ato? Familjes tonë nuk ka ndodhë ato. Nuk ka ndodhë në familje tonë, nuk e kanë torturuar ashtu. I kanë marrë, kanë pyet, me gjithë një pushk, nuk kem pas pushk, mirë po s'ka veta, do kujt ka ly pushk. Ose di që njerëzit edhe kanë shku me gjithë dikun pushk me javon, jo se i kanë torturuar. Qartë, bashkë ashtu. Tash, dhe më thonë, shkollën e mesme, fatë që keni vazhdu... Shkollën e mesme e kom kryu këtu në Mitrovic, e kom fituar në Mitrovic, edhe mandej kom vazhdu, deri sa kom kryu shkollën e mesme, mandej pej shkollës mesme kom shku në fakultet në Prishtinë. Fakultet kom shku në 68-ën, 68-ën kanë qenë demonstratët e 68-ës, kam qenë pjesëmarrëse e demonstratëve, në laborator të fizikës kemi qenë të bon ushtrimet kur është arë koha me dalë në demonstrata, edhe pse ma përparën e kemi marrë një test me lexue do vargja të me lexue çka duhet me brohorite me thone. Për çka është protestu? Urna? Për çka është protestu? Atëherë është kërkue kushtetut republikë, flamuj. Do më thonë, para se me fillu demonstrata, e në kondo pregaditje që... Po, gjithsesi. A keni njoftë ata njerës që ju kam përruar të parola? E kom njoftë, unë si i ri... Si kolegë? Se kom njoftë, ku me diçka, mirë po e kom njoftë, për shembull, një farë syll peposh, i theshin. Ai ku është tash nuk e di, ai të në konvekt. Ne ka përru ato afishe me ledzu, me këqyr, me ledzu, me Edhe që shukon kur keni dalë që atë ditë? Ka pas policia? Atë ditë kur kemi dalë për gjitha onëve ka vërshue në ora 4 mas dite, ka vërshu për gjitha onëve, një grup ka fillu grupi kryesor ka fillu pej fakultetit të filozofik, që ishte filologjik aty, ku është sot fakultetet. Mandej, na jemi taku tash ku është universiteti, ndërtesa universiteti, na kemi dalë pejt në altë, kemi qenë fakulteti i elektrotehnikës, ka qenë në altë, në ato barakën, në të shpijat ku është akademia tash, që aty ka qenë ndërtesat. Edhe jemi lëshu të poshtë, jemi bashku me ta, para se me më rri aty kur një njës, ata ka 4 herë revole, ka qitë dikosh,
që unë nis parullat me njerë jo kanë pru me një kjerë të kohë, edhe kemi marrë parullat, kemi dalë, kemi brohërit, kemi shku dete këshilli ekzekutiv që të ndejtë sot të kuvendi, ku është kuvendi aty, jemi këthyë, aty kemi majtë një kohë sa paraqitje të individëve, sene ka pas ndërhyrje, ka pas ndërhyrje policisë edhe të tyne zjarë fiksa me ato ujtë me na gjuhë, mirë po edhe studentat që kanë përgjigje, ja kanë demolu ato pajisët, sene ka pas edhe policë që kanë tentu, po ka pas edhe të atilë që disa shqiptarë sene jënë tërhek se e kanë pas që nuk ka pas dhunë, nuk ka pas pej neve, se në kanë dalë me prit. Herë e dytë, mandej kemi shku prapë të fakulteti, ati kanë majtë fjallë disa, ka pas disa që nuk i kanë lënë me folë, ka pas se mirë, po kemi shku për herë të dytë, kur kemi dalë, atëherë kanë ardhë një kontingent i policisë pej Macedonisë, ata kanë ndërhy me egërsi të madhe, dhe ka fillu një farë përleshje, kemi dash me shku dejte burgu, nuk në kanë lënë, gjatë kalimit ka sheshi aty, prej atësoj Toskanës, tash atëherë Avalla i theshin, pe aty ka shti me armë një sërb, thuhet të i Gojbulës një qyteti, ka shti edhe ka vra një Nxans ka qenë që vra. Mandej kemi shku prap dejte kuvendi atje, jemi këthyje dhe ma në fund dikur ka mes në vata ka marrë punë. Asi, nesër kemi dash me dalë me shku në fakultet, nuk në kalon, kemi qenë totalisht dokumë gjitha onë, edhe nuk kemi mujtë më me shkue, mirë po ato morën e honë. Ka pas tendencë me mo ato smon me diferencime këtë atjone, disa i kanë diferencu disa, që për një si student nuk kemi, si profesor, nuk kom pas në i pesh, mirë po pjesë marë s'kam qenë atë. Njëti naj profesor t'juj që e kanë burgos ose naj kolegë? Jo, nuk e di, nuk më kujtohet. Asë një profesor qatë syllën e di që ato e kanë, se në fakultet me neve ka qenë, që ato e kanë marrë, po mo nuk di që është bo, me ato se mo në fakultet ato nuk e kom po. Nuk e keni pa më Nuk e kom po. Ta është deshta pak për jetën e juj. Do më thonë keni ardhë në prej Mitrovicës, Prishtinë me banu. Qysh kanë qenë kushte, ku keni banu? Kryesisht gjithë herë këm banu në konvikte. Vitin e parë këm banu në këto paviljonet të fakulteti ekonomik, kanë qenë da paviljonet, ndërtesat kazerma të ushtrisë kanë qenë, mandej janë adaptuar për student. Në vitë tjera këm banu në vitin e 2 e 3 këm banu në konvikti numër 1. Qaj që është tash nuk di sa ka numër 3, tash në do këtë është. Qaj i pari është ndartuar që atër e ri, mandej kam banue edhe në vitin e 4 e 5, në konvikti numër 3, a i s'ka në fund të atje që është. Kam pas, zëmonë kemi qenë një grupë shokë shumë mirë, kam rast që shalla, kur nuk e harroj, gjithëherë majmë kontakte me ta. Kemi qenë një grupë shokësh me Jusuf Krasniqin, me Ali Hamitin, me Agni Diken, me Gani Bimbash, me janë një numër shumë mirë që kemi kaluar fort mirë, edhe sot e kësaj dite majmë lidhjet e majmë kontakte. Ta shumë interesant kështu, shumica thonë që Prishtina nuk u konë shumë si qytet i zhvilluar. Prishtina ka qenë që Qyshe keni pojë? Po të regoj që në ato konvikte, unë kër kam shku vitin e parë, mu do ke dhoma po më hanë, ajo dhoma e konviktit. 4 metra ka pas tavanin altë. Kur ullësha në krevet me mësue, e pa isha tavanin altë, më duke që si me i bishë më shumë i këtë. Mirë po, mandej, kur
në konviktin numër, si kemi shku në altë, në konviktin numër 1, si po thamë, atëherë rruga Lloç ka qenë, u punoj këtë, atëherë punoj këtë rrugën ato në lejë. Veç me qizme kemi shku. Nuk kemi mujtë me shku ndryshe, si ka fillu me rashi, veç me qizme ndryshe, nuk kemi me qizme të gomës. Qyteti çfarë u kona? Qyteti ka qenë, një qytet, si është qyteti ka qenë mjaftë i vjetër, i pazhvilluar, nuk ka pas ne farë infrastrukturën, ne farë zhvillimin e farë. Absolutisht, kushtat kanë qenë, atëherë kanë qenë shumë të Për shembull, nëse krahasoni me Mitrovicën. Unë kur kam banuar, si po them, në konvekt, për shembull, të në paviljon, u shkojsha më dash me shkuet ka qenë në shtëpit Modhrave, që është aty te Zahir Pajaziti ka qenë shtëpia Modhrave, Gërminja ose atëherë, u më dash shkojsh aty një doj, ai punoj ka aty, se aty kish nxemin qendrore, shkojsh rrisha për me u nxjerr se njersha në konvikt, nuk kish. A ka pas kështu që keni dalë dikuna në qëtita, me shoqëni? Jo, me shoqëni kemi dalë, jo qaq shumë se s'kemi pasur, do është kushte me pasur, se nuk kemi dalë në organizashin 71-ën, jënë organizuar do elektriada, si gara të studentëve të elektroteknikës për këtë Jugosllavisë, elektriada është organizuar në Poreq. Atje kemi qenë si grup krejt, sidomos që grupi jonë edhe tjerë, kemi qenë dikush gara për disciplinat ndryshme të sportit, dikush për mësim, dikush veç kemi qenë atje, edhe atje i kemë marrë do vendet mira të suksesshme në ato gara, ka qenë, edhe pse në elektroteknikë, për shembull, ka qenë edhe pse sërbe ka qenë, mirë, po të këtu ka qenë ajo vendin e parë, mandej në matematikë e kanë zonë një i joni, besnik, kastrate, mandej për pos neve edhe studentat që kanë studiuar në Zagreb, që janë konë shqiptar, edhe ata kanë zonë vendet parë, ka qenë kë Agrondida, e di që ka qenë, edhe ai ka zonë vend mirë, atëherë në gara, edhe është ka qenë një farë Abdullahu mbi jamin. Shumë kemi qenë në atë. Do më thonë që ato vitet fakultetin kur e keni kryer, a ju ka prit puna, apo si ka qenë se zakonisht me njëherë? Unë, para se me shku në fakultet, e kom kërku bursën për Trepçës, ma kanë dhënë bursën, ma kanë do bursën Trepça, sikur të mos e kisha bursën e nda me për Trepçës, nuk kisha mujtë me shku me studiue. Nuk kisha mujtë me studiue, unë e di vetë, me të thonë drejtë, është keq me thonë, por gjithë javën buk me kasë këmë hore. Me ka jo vërtë. Qashtu. Gjatë kohës si student? Derisa ka marrë bursën, masi ka marrë bursën, ka pasë kushtë para se me marrë bursën. Se bursa nuk mu ka nda, po nuk është aktivizuar, nuk mu ka dhënë me njëherë, bursa ma vonë ka fillu me rrjedhë, qashtu si që është dashtë. Mirë, po dikur ma vonë kam pas mundësi, e kam marrë edhe një kredi studentëve, edhe i kam pas kushtet bëjegi, mirë, kur fa problemi nuk kam pas. Do më thonë atër nuk po një sistem që nëse një, do më thonë organizat, ose ta jep bursën, pret që ti me shku. Pret që ti me shku, gjithsesi nuk guxon me shku dikun tjetër, pa ta dhënë pëlqimin ata. Pa ta dhënë pëlqimin ata nuk guxon me shku dikun tjetër. S'mundesh me shku dikun tjetër, se ta ka dhënë bursën, atë ka bursu për çata, edhe unë posa kam marrë bursën, posa e kam kryer fakultetin, jam lajmëruar në Trepç, edhe Trepça një herë më kanë ofruar punë, jam punësuar. Ju një farë mënyrë edhe keni vazhdu traditën se edhe baba ju i ka punua, jeni nisë për qasoj, a pse? Po, me të drejtë, e vetëmja mundësi
Vetëm i vend që ta jep bursën në atë kohë ka qenë, që ku mujtë me marrë bursë ka qenë Trepsa. Unë s'kam pas tjetër. Në Trepsë kom konkuru si në Trepsë, që shtatër kom nda, se një kohë i ka nda, i rëkon repartë nda me dikuj rafineria, dikuj staritarku, dikuj kjo industria kimike, ku ta djore. Mirë po unë shtatër. Edhe kur keni fillu në Stator, Unë keni fillu tani Mitrovic me jetu, a unë kam fillu në Stator me punu me 7 shkurt 1974, edhe mandej kam jetu 3 vjet, dhe në 77 kam jetu në Zasel, në fshat. Mandej kam jetu në Mitrovic, gjithë deri në atë kohë kemi qenë bashkësi familjare, me vllahun, me nonën, me krejt bashkësi familjare, edhe në banesë të kemi ardhur, mandej Mitrovic kemi banuar. Fillimisht kur keni shku në Trepç me punë Stator, a e keni ditë punën ma herët si është? Unë e kam ditë se kanë punu edhe për pas, po thuj se nuk ka pas familje në fshat tonë që s'ka pas dhe kanë punësu në Trepç. Kryesisht në Santar kanë qenë, se ajo pjesë, qasaj pjesë i ka taku ma shumë, e kam ditë kushtet, se kam ditë detaljesht, mirë po e kam ditë qysh i kanë tregu e kushtet e rrethonat, e kam ditë që janë kushtet fshira, e kam ditë që janë kushtet që dojnë një përkushtim të veçantë, puna do një përkushtim të veçantë, puna në minjera është sikur puna në ushtri, atë nuk ka me shku me lanë me një indolencë punës, mirë po puna do një përkushtim. Atë këmë hasë në mirë kuptim, drejt për drejti, se atëherë ka fillu paka shumë me ardhë kuadra shqiptare, unë e përër temin si drejtuar që kom pas shqiptarë, shqyri kelmenin, kur kam shkue. Në vërtet, kur kam shkue, e kom zet, jem lejmu, mas parit e një Bahredin Osmani, a i ka qenë, një për Bahredin ma dhe ka kaluat të tërkun, edhe të shqyriju, edhe kom pas një trajtim korrekt, shoqëror, ashtu që në fund edhe mocanik imi ka qenë, se unë 2 vjetë kom medh ma mrapa, 2 vjetë ka shumë ma herët ma për para meja.